أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تنروار اللزر تبرانيشم نكت مجلس نكت جامي صمت بارايوش do të paraqes një tregim kuranor dhe disa mësime dhe porosi të cilat mund t'i nxjerrim nga ky tregim. Unë këtë tregim dje pak në hutbën e mbajtur në Shkup e kam përmend, por ka shumë mësime dhe porosi që hutbeja nuk të ndihmon ti paraqesish para xhamatit për shkak se koha është e kufizuar dhe e shfrytëzova rastin që në këtë takim të regojmë të regimin, detalët dhe mësime që mirë nga këtë regim. Këtë regim në të regonë Allahu Dhujera në surën Kasas, faqe 388, ajeti 222 dhe në ajeti 222 dhe në ajeti 28. Ku dhëtë Allahu Subhanehu ve Teala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ولمّا توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسكون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزئك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل Këto ajete që i lezuam arabisht, përkëthimi i tëre Shqip është qëtu. Kur u drejtua Musa a.s. në drejtim të Medjenit, tha, o Allah, më udhëzon rrugën e drejtë. Dhe kur erdhi të uji që e përdonin banorët e Medjenit, gjeti aty grumbull njerëzish që u jepnin uji bagatisë vetë. Dhe anësh i pa dy vajza që i mbronin vend e tyre, mos përzien me dëburave, dhe u tha, shlipni ju këtu, shkërkoni ju këtë vend. Than ato, kemi ardhë të japim ujë bagëtis, se baba yn është plak. E pastaj ky u ndihmoi atyre vajzave të japin ujë deleve që kishin, e kreu punën, shkojnë në hije dhe tha, o Allah, të mirat që mi zbret ti, unë kam shumë nevoj për to. Pastaj i erdi njëra prej vajzave me turpin e madh dhe i tha, baba im po të thret me të shpërbluj për punën që e bone, që në ndimove të japim ujë deleve, dhenve, dhe kur erdi Musa a.s. të Shuajbi, baba i këtyre dy vajzave, dhe ja tregoj të regimin e ti, që ndodhi në Egjipt me te, atër i tha Shuajbi, paske shpëtuar, mos u frigo, paske shpëtuar nga një popull zulumqar. Njëra për vajzave, i tha Shuajbit, o bab, mere për roktar, se nuk ka roktar më të mirë se ai që është i fuqishëm dhe është besnik. Atër i tha baba, Shuajbi, tha, duhet të bëj dhëndër, të martoj me njërën për vajzave të mija që i kam, mire po me kusht. A e kusht është të shërbesh të konë të dvite, e nëse do në t'i bëjë 10, kjo është prej teje. Nuk du me t'a vështirësu, por do të më gjesh, insha Allah, o tala një
Do thot njëri të mirë të devoqëm. I tha Musa a.s. Qoftë kjo marveshe me smeje edhe ty, e mbaj të drejtën cilin do afat, e mbaj atet a dhejt, edhe Allahun e kemi garantuës të asaj që e themi të marveshës që e bëjmë. Musa a.s. ishte në Egjipt, dhe ju kujtohet regjimi kur doli një njeri nga Benu Israel, i cili u grinde me një tjetër, egjiptian. Dhe i doli ndi Musa a.s. ati Izraelitit, dhe i ran shuplak egjiptianit dhe e mbyti. Edhe u fsheh Musa a.s. Pas një kohë përsëri e shef këtë grindavecin Izraelit duke u grinde me një tjetër. E i tha, ti grindavec, që veshtë të rashë për nësillë. Tha, donë të mbytje, se mbytje atë dje, u kuptu se vrasësi i Egjiptianit ishte Musa a.s. dhe filluan të ndjekin. Ai nga friga, se të kapin, iku nga Egjiptje, shkojnë në Medjen. Edhe pastaj, ndodhi dhe dhëtë këtë tregim. Këto ajete, dhe dhëtë, është një tregim shumë interesant. Mes Musa a.s. si pejgamberi Allahut dhe Shuajbit. Tash, zakonisht hoxhallart ku flasin Shuajbi, thënë Shuajbi a.s. Tu ka debat madh të ulemat të tefsirit, a është Shuajbi a.s. apo është një njëri që ka qenë që ka pas e një Shuajbi. Dhe imam Ibn Kathiri, rahimullahu ta'ala, thotë se nuk është Shuajbi a.s. Se Shuajbi a.s. ka qenë kohën e lutit edhe Ibrahimit. Dhe dhëtë qindra vite për para, s'ka mujtë me qenë i njëti Shuajbi a.s. Si të qoftë, e ka e një Shuajbi, a ka qenë, a jas ka qenë, Allahu alem, por ulemat të se nuk është Shuajbi a.s. por një njëri i devoshëm i cili është qëjtë Shuajbi. Diko shtot është vlau i Shuajbit a.s. Si të qoftë dhe më thonë është diskutabilit të ulemat e tefsirit. Edhe tash vjen Musa a.s. me djenë në hymje të qytetit e shef një krua apo një bunon. Dhe ati grumbulli njerëz, dhe zakonisht, dhe thotë mbramje që bandë, kër i binë bagëtit dhe dhenë prej fushave, u japin ujë para se mi shti në grajt, para se mi shti dhe më nahër. Edhe kër vjen Musa a.s. i shef këtë burat më njën, edhe në qësh atje anash dy vajza, i rujnë dhend mos të përzije me dhend e burave, që bandëve bura. I thotë, qka lip një jo këtu? Reagoj intervenu me njërë, qka kërkon një në këtë vend? Kjo është vend për ura, jo vajza. Ta kemi ardhë të japim ujë dhendve që e kemi, se babën e kemi plak. Do thot, nuk mundet baba me dalë, nuk kujdes për dhend që e kemi, në karo hisë neve pa tjetër prej zorit, jo prej qefit. Atëre, kër e krye, e përfunduan që band burat dhenjën ujë, dhe më thonë dhendve, u larguan, kjo shkoj e qeli bunari për sëri, sepse këto vajzat zakonisht, u jepnin ujë dhenve ajo që mbetej në korita. Se ishte bunari edhe mbi bunar kishte një gur. E këta qoban e nxjerrin ujin domethënë me kova, i mbushnin koritat edhe pinin ujë. Kur shkonin e mshenin bunarin. E këto vajzat dobta u jepnin ujë dhenve ajo që mbetej në korita. Domethënë nuk ngopeshin ujë. E Musa a.s. shkoi e çeli bunarin se ishte i fuqishëm. E çeli bunarin e i mbushi koritat me ujë dhe ata dhe thot u dhanë ujë dhenve, aqë sa dëshën dhenë me pi ujë. Dhe shku në shpi. Musa a.s. si e kreu punën, shkët pëshojë në hije, edhe tha, Rabbi lima anzel të i leje min khejrin fëkir, o Allah, të mira që mi ke zbritë, jo në përherë kam nevoj për të mos mi mangësën. Dhe duke qëndru në hije, duke pëshu, këthejet vajza me turp, e i thot, për tret baba im, edhe shikoni këto është urtësia kuranore se çdo fjalë ka peshën e vet. Nuk i tha, eja se baba po thirr, po ja tregoi pse e thirr baba, që mos çuditet kitësh. Se njerëzit të mundon këtë situata mundën me mendu çka mos. I tha, baba po thret me të paguajt për ndihmën që na dhe për të dhënë ujë dhënve. Do të mos u tut, nuk është nuk thret me të bëj diçka, po të thriesh thret me ta paguajt mundin. Dhe kur erdhë Musa a.s. të Shuajbi dhe ja tregoj të regimin e ti në Egjipt, i tha mos u frikëso, pas ke shpëtu për popullë të zulumqar, ka qenë urci e Zotit që të ka ndodhë të rastë që ti shpëtosh për ati popullë të zulumqar.
Edhe tash, këcen vajza, thot o bab, se e pon fuqin e ti edhe e pon amanetin e ti. O bab, tha mere doktor, se nuk ka doktor më të mirë se sa ai i cili është i fuqishëm edhe ka amanet. E tash baba menoj, tha unë me marrë këtë doktor, a unë di vajzën shpi, problem, buri huj i shpi, di vajzën unë i kam, problem. Baba i menë që përshka tha, tha adin, ajtë tha po të bëjë dhëndër. Se mas e kime nejë, se kime nejë shpi, zotin arrujtë, ndodhë dhe një gabim, në delë në më dhonë, keq puna, që po të bëjë dhëndër, i kam dy vajzë, po të jetë një nën vajzë nuse. A më dha me kushtë, se unë jam plak, ku të bëjë dhëndër këtë shpi atërë, në shërbish pak, dhe 8 vite, në shërbish e pas të je i lirë. Tha, nëse do në mi po 10, mire ma mirë, po ajo mbetën dëshirën tonë. Po 8, tha Musa a.s. po e pranoj, do më thonë, 8 vite, për 2 plus, e vendosi onë. Dhe për këtë marveshe, e kemi Allahun garantus. Kjo ishte të regimi. Të regim interesant, mundal, kemi nevoj na, do më thonë, me i ledzu të regimit e Koranit, për minëzirë pasaj, mësimet edhe porosit. Mësimi i parë që nxjerrët domethënë nga ky tregim është burrëria e Musës alayhiselam. Kur i pa, shikoni ai që themi na gentleman, u tregu gentleman. Ai shprehet domethënë angleze, por domethënë njëri që u tregu burr, që themi na. Pse se kur i pa vajzat anësh, çka bën, çka pritni këtu? Reagoi më një herë, intervenoi më një herë. Pse të del në ndim gjenis femërore që janë matë dopta dhe kanë nevoj për ndim dhe mos i len ato vetë. Dhe normalisht ishin në mesin e burave, ishin ato vetë dhe nuk dëshiron të Musa a.s. që të ndodhë atyre ndo një e keqe. Dhe pra që kak, dëshiroj që të shprej edukatën, kulturën, moralin e ti dhe të ndelë ndihmë atyme dhe mos lejon ndodhë dhe një keqe. Mesin e burave edhe këtyre dy vajzave. Kjo është dhe të ajo që do të kemi na parasysh njëtë. Vazhdimisht të intervenojmë për të paksu të keqen dhe për të ndihmu të doptin. Dhe për të mos leju që para nesh të ndodhin gjëra. Shia normalisht pas rrethonave dhe vendeve dhe pozitave në cilën na gjindemi. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që mirë nga kjo të regim, kuranor, është se njeriu gjdere duhet të sqarohet në veprimet e veta. Nuk duhet mjaftohet në mendimin e mirë që ka njerëzit për te. Por, duhet, këto vajzat, që gjithë me djeni i dinte si vajzat ndershme, kër i pyti Musa a.s. gjbëni ju këto, thanë kemi ardhë të, u japim uj dhenve, se babën e kemi plak. Në kemi dorë pe zorit, kemi dorë pe qefit. Se po të ishte baba jo një fort, a i të apën të këtë fun. Pa i smundet, në vlas kemi, andaj dhe të rëjme na të kujdesimi për bagatin tonë. Dhe për këtë shkak, do të ata të regun edhe kujdesi që mos bëjnë gabim. Tha na presim burat të apërfundojnë me ujitjen, me ngopjen me ujit të bagative të veta, pasaj na, bilim, ato dhen si dhen, të mund këtë hanë ushqim, këtë kulotin, kanë nevoj për uj, e këto imanin, të dhudani, imanin me zorë që mës të kalen ato e të përzijem me dhen e burave, e që banëve bura. A në dhe këto, kjo të rëgonë se ata ishin të kujdeshme që mës përzijen me burat e huj, po të përfundojnë burat pasaj këtë. Dhe kjo kultur edukat ka qenë e pranishme në fshatrat tona për kohë. Maherët, kër ka posë dine dhe iman, kër ka posë dhe më thonë, namoz, ndërë, se janë përzi gratë me burat. Dhe në një punë që është e nevojshme, përditshme, gjdo natë, për shemë, kër këthesh nga kulosat, du t'ja pish ujë. Me për gjdo natë, burat janë kujdes më spërzijet me gratë. So, edhe gratë me burat. Sot, me qef, shkojnë përzijet burat edhe gratë. Do thot, jo që pizorit, po pi qefit. Bile, bile, nëse do dhe një darësëm e pa përzijer, bura dhe gra, dherë të dikosh, e i se këni bo darësëmën e mirë. Pse burat veç, grat veç, shka u murë veç kjo punë. Edhe pse, dhe i para 3-4 viteve, kjo ka qenë
standard, princip I gjitha familjeve tonë. Do të njeri u, po është mësimi që do të shpesher në e bëjmë një vepër dhe themi muslimoni duhet të më mirë kupton, të ketë mendim të mirë për me dhe nuk kam nevoj të arsjetohem. Jo, arsjetohu, nëse ti mendon se dikush mundet me kesh kuptu e pozitën tënde. Se si do të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shejtani qarkullon të njeriu aty ku qarkullon gjaku I ti. Andaj ishte në xhami, në itikaf, dhe erdhë gruaja e tij Safia radhiyallahu anha për ta po, për ta vizituar dhe për t'i bërë muhabet. Dhe duke qëndruar te dera e xhamisë, duke bërë muhabet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me Safien gruan e vet, kalon do musliman kur e pan se po flet Muhamedi me një grua, ata nxituan që mos, din mos pengoje. E I than ngadal, është gruaja e me Safia, nuk është gruaja e huaj. Edhe tha sepse shejtani qarkullon tek njeriu aty ku qarkullon gjaku I tij. Domthonë e bën vezvese. Edhe për mos më lënë me bën vezvese, atëherë çka I tregoj se kjo është gruaja ime. Andaj edhe ti si musliman, vazhdimisht arsjetohu para tjerëve, edhe pse në parim duhet me pas mendim të mirë për ty, por ndodhin rrethona caktuar dhe bëhet vezvese, tregoj jo, kjo është puna sikurse këto vajzat treguan domthonë na kemi artu të japim dhe në uj, se babën e kemi plak, dhe normalisht presim radh, ta përfëndojmë burat, pastaj e bëjmë na. Gjithashtu në prejmësimeve dhe porosive që mirë nga këtë regim, është biseda mes meshkujve dhe vajzave, lejohet apo nuk lejohet? Ata që dhe nuk lejohet, ka plët argumente fetare që kanë fol burat edhe gratë kone për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ata që dhe lejohet, I themi, pa ku një farë kushti lejohet, që të bëjmë mabet për qefje, të qeshen, të bëjmë të zgjatë një mabetin, edhe kjo nuk është. Ane ulemat kanë thonë, lejohet biseda e meshkëve me femet, por me kushte. Me kushte. Jo, dhe më thonë, tjetë mabet, dhe dhe të I lirë edhe pa kontrol. Dhe ulemat kanë përmenë, për shembull, disa kushte, kur lejohet, ose si lejohet biseda e meshkëve me femet, dhe kjo është me rëndësi, ta kemi parasysh edhe për veti, por edhe për gjini femrore që kemi në edukimin tonë, të amësejmë atyre regullat, që të mbrojmë shëqërin tonë nga prishë, se sot fatkesisht në balafaqojmë me shthurje morale, dhe me humbje të turpit, marës, dhe për këtë shka këtë sot dhe dhëtë djemët edhe vajzat, meqët dhe femët, bëjnë muhabet thuti që janë vla e motër, bile bëjnë muhabet matë afërt, matë intim, ndoshtë se burri dhe gruja, prej thyrje së do dhe atyve perdeve të turpi që du që nërin mes mashkull dhe femës, mes gjallit edhe vajzës. Ande ulemat kanë thonë, biseda mes meshkujve dhe femrave lejohet për nevojë dhe me kushte. E para është ullet shikimi. Jo të që është amatish horizontalisht edhe vertikalisht edhe tridimensionalisht. Si kurse ndodhë zakonisht dhe më thonë me shumicën prej neve fatkesisht. Po me ullë shikimin, edhe kjo është konform asoj që Allah më thëtë Kur'an, vë kullin mumini e gullu min e pësarin, thuaj besimtarve të ullin shikimin, dhe thuaj besimtarve të ullin shikimin. Andaj dhe kjo është parimi bazë, bisedon për e ullë shikimin. E dyta, teme e bisedës tjetë për gjërat të nevojshme dhe të rëndësishme, dhe në suazat të asaj që gjuhet e lejuar fetarisht. Një për mabete private, mabete intime, mabete dhe më thonë, emocionale, muhabeti dhe thot që s'kanë nevoj më u bo mes, pëse se kërë fillon këtë temë të hapët, atëre fillon të muhabeti të kalën për muhabeti me rëndësi dhe nevoj në muhabet dhe më thonë, I epshit edhe normalisht ajo pas të shkaktën edhe fillon dhe thot epshit dominon mendjen e mashkut edhe të femës dhe ma ati nuk ka mësi të ndalët një rju pa e bo gabimin. Kushti tretë kanë thonë, që femra kur të fletë mos zbukuron fjalët e veta. Jo duke qesh, duke zbukuru fjalët e veta, duke, në më thonë, bo muhabet në atë formë që tjetë provokim, në më thonë, për djalin, për tjetë, dhe thotë, bisedë, dhe thotë, normale, koncize, e qartë për temën e caktume. Kjo është nëse është direkt. Nëse është indirekt, atëherë, përshëmë në përmes forume, internet, e-mail, chat, Facebooku, nuk banë me zgjatë muhabetin. Dhe pse, do të në këtë rast, do të zakonisht, duhet njeriu me endalë komunikimi me gjinin tjetër, mashkullin me femën dhe femën me mashkullin. Pse, se çdo bisedë private që bëhet mes një mashkullit edhe një femrës,
dhe zgjat shumë pa nevoj, pa tjetër se ajo ka me kalu prej një bisedet normale në një bisedet problematike. Është e pa mund shme, ndoshta mund do dhe njerë, pa jeshtë rallë, për jashtim, është e pa mund shme ajo bisedet private, mes mashkull dhe femës, që zgjat shumë me orë, e me dit, e me javë, e me muj, e mos kalon në problem. Që dashurohet vajza në djalin, apo dashurohet djalin në vajzë. Dhe kjo është, do më thonë, përfundim i pati dhe sërëshëm i kësaj. Pra shkak, shkurt edhe qartë. Ki me pyjt, një shka pyjt, ki me dhonë një mendim e jep, ki me kërku një konsult e kërkon, edhe pik, përfundon më abeti, aty nuk lejon që të kalon në më abet privat, në më abet personal, dhe thot mes të edhe asaj. Katër, kushti katër, që femët jetë e veshën me veshëmbathje islame, me mbulesë islame, jo tjetë e gjveshën lakurish. Së dhe nëse ajo është edhe e gjveshën, atëra ju biset, sa do që do të ketë qëllim të mirë, ajo do të devion, në më pëse provokimi me lakurisin e saj, do tjetë ma i mafë se sa, do bia prej këshilave dhe më thonë që thuan. Dhe pensta, femët ketë mahrem me vete, mos tjetë e vetëmume. Muhabeti tjetë, faktisht në mrena një grumbullë të njerëzve mos ketë vetmin, sepse si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjë që vetmohet një mashkull me një femër, i treti është shejtani. Edhe aty ku është shejtani, domthonë para mendoni se çka mundet me ndodhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë temë do të ka fol shumë për të dhe ka qenë shumë i vëmendshëm që mos ta shkelin këtë kufi njerëzit. Pse? Sepse pasojat janë të rrezikshme. Andaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çdo femër kur del nga shtëpia e saj, shejtani e stolis atë edhe ma shumë në sytë e njerëzve. Nëse del edhe parfymosun, ajo është, dhe të bënë mëkat të lavirës. E të ashtini se bisedon me te, e zbukurën e zonin, dhe është vetë, paramendoni dhe më donë ku ka mundësi me me shku. Andaj, biseda me smeshku edhe femrave, du të ketë të kushte, për mulli për ndryshe, iki kësaj teme dhe iki kësaj situate, sepse pasojat janë të rezikshme për ty dhe për të dhe praçkak, ulemat e devot shumë të sahabeve, tabiinve dhe brezave të parë, si që është përshemën Hasan Basriu, rahimullatara, thoshte, me mlonë me një shtëpi plot ari, garantoj se asë një lirë nuk e preku. Kej shpia me qenë me lirat arit, unë të garantoj se nuk e preke asë një flori, asë një lirë. Mirë po, me mlon mu, dhe vetëmu me një shtëpi, me një femër, nuk mu i me garantu se nuk bëj gabim dhe nuk bëj mëkat. Pse se kjo është temë, në më dhonë shumë, e ndishme edhe gabimi e shumë i letë. Pra atë që janë Kur'an, që në dhonë, la të kërëbu zina, mos ju afroni, jo mos bëni, mos ju afroni, pse se po afrove, dhe thotë rënja, rënja në mëkat është rezultat i pati tërësushën nuk mundët të ikit, atë të ikisht, atë i mëkat. Pra kjo është, bisedoj Musa a.s. me këto vajzat, por pse keni ardhë, thonë? Kemi ardhë, u japim ujë dhenve, që kemi se babën e kemi plakë. Okej, okay, une ju ndihmoj juve. Ju a bëj shërbimin, u kry puna, largohet në hije, rrugën balë, këthe unë një të shpia juj. Gjithashtu primësime dhe porosive që dalin nga kjo të regim, është dhe dhëtë edukatën tonë, burrin tonë, shërbimin tanë, ma e derin fund, mëse prish në fund. Pse, se shpesh i ndodhë njerëzve, të rive, se dhe mëse. I ofrej një shërbim gjinis tjetër, me qëllim që në fund, pas dhe për i shërbimi të janise muhabetit privat, muhabetit personal, muhabetit intim. E Musa Arisam nuk është keqë përdori këtë situatë. U a bëri shërbimin, u a kreu punën, edhe u largu më njëherë. Andaj, burrin tonë që ti e bëni shërbim dikujt, mëse presh në fund, që të ndalësh e të bësh muhabet me te. Po shkoj në hije, edhe lutë Allahu Subhanehu Teala, dhe dhëtë e kreu punën, e kreu biseden, dhe nuk ishte nevoj dhe më thonë që të vazhdojnë me këtë biset. A bëj kështu njërë zisot, jo? Nëse ofrën një shërbim, nuk largohesh, pa thonë, a mundet numri telefonit? Pse vazhdojnë më abetin pastaj? Ose e-mailin e vazhdojnë, ose adresën Facebook, dhe e keqë përdor një shërbim që t'ja dhe ati. Tregonë se ti nuk e i sinqert. Se nuk e bone shërbim për Allah, për e bone për interesat tuja personale. A dhe dëshiron të vazhdojnë kontakt një pastaj edhe, privat kjo të regon dhe më dhonë se ti ki problem në konceptimin e kësaj situate që
është shumë e ndjeshme dhe kërkon për të jesh I vendosur në kundërshtimin e kësaj situate. Premtimeve të tjera dhe porosive që dalin nga ky tregim kuranor është se muslimani duhet me qenë I sinqert dhe I hapur me vetveten e vet. Mas midi që e njef njeri u vetveten nuk ka. Andaj Allahu dhujan e kuran thot belil insanu ala nefsihi basira. Walau alqa ma'dhira. Njeri u mas mirti e njef vetveten. Edhe pse është I prir aj që vazhdimisht të arfjeton nga bimet e vete. A ma ti e dinve halin ta. Une përshemë nuk mujme të njofti sa ti e njef vetën tonë. Edhe ti s'mund të njohish mu sa unë e njohë vetën time. Dhe njerë ju për nga natyre e ti, kur gabon, arfjetohet. Ama ti, pasi që e njevë vetën tonë dhe se je I dopë, mos lejo, ti afrohesh gabimit e të bish gabim, por rezistoje, kundështoje dhe ri larë gabimit. Dhe për këtë shkak, muslimoni, do të, I cili është I sinqert, e ka parasysh vazhdimisht, se Allahu është mbi këshirësi I ti, dhe në këtë moment dhe në këtë raste do thotë kjo vetdije e lartë që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala shifet si gjurmë edhe në veprimet e tija në sjelljen e tij dhe në veprimin e gjymtyrëve të tija. Musa alayhi salam kur u nisën vajzat nuk fyi shtëpinë vet. Nuk I shikoi përsëri ato vjedhurazit, tash për shembull se në fillim kishte kallabullak njerëz. Tash ata shkuan. Mbetën vetë këta, ky u ndihmoi t'i japin ujë. Kur nisën ata me shku nuk I shikoi përsëri ato. Po thjesht shkojnë hi atje, edhe filloi të bën dua, të lut Allahun t'i jap hajër, edhe të mirë edhe bereqet. Nuk e ke shpërdori situatën që ti shikon ata vjedhurazit se, domethënë, a thu vall, çfarë janë ata, sa janë gjata, si janë ata e kështu me radhë, por do thotë e uli kokën filloj me bodua, me e lidh zemër me Allahun subhanahu wa taala dhe me I kërku të mirat që janë edhe I përjetojnë njerëzit në këtë dunjë prej Allahut subhanahu wa taala. Prej mësimeve dhe porosive që dalin nga këtë rregim kuranor është edhe porosia që jepet vajzave muslimane. Këto dy vajza kur ndodhi kjo bisedë dhe kjo ndodhi mes tyre dhe Musës alayhi salam kur shkun të shpia nuk e fshehen. Si kurse bëjnë vajzat sot, për shembull, ai duke ardhur për shkollën, shpi takohet me një djalë. Edhe I djali I bën muhabet, I jep një kafe. Do thotë, op vonohet e marr në shtëpi. Edhe kur vjen te shpia e vet nana ose baba, pse u vonon vallai me një shoqe kështu ec. Shkova te një shoqe në shtëpi do detyra ti bëjmë bashkë. Rre. Nuk I tregon domethënë ajo që ka ndodhur. Këto dy vajzat ishin të sinqerta, edhe kishin një nivel komunikimi shumë të afërt me prindrit e vetë, në këtë rast me babën e vetë. Edhe kur u kthyen te shtëpia, babas ja tregon keq çka ndodhi. Kështu, ishim na duke pritë radhë, erdhë një njeri, na ndihmoi neve, e hapi bunarin për herë të parë, I ngopëm vend me ujë, që zbon ke vakim e harë, sepse si mjafton të ujë që kishte mbetë kurit, dhe si e kreu punën, e përfundoj bisedën, shkoj u largu për nesh. Kër e të regun vajzat këtë muhabet, baba I menqur, e kuptoj se ai njeri, dhe thot, nuk duhet anashkalu, nuk duhet lan pasdore, por duhet afru, si dhe mos kur nevoja ekziston, se s'ka djali cili e kryin këtë punë. Andaj, t'i kthejemi vajzave. Po edhe djemve. Vajza, të gjitha problemet e jetës që I ka, duhet I qelë me nanën e vetë. Duhet të qenë halin me nanën e vetë. Edhe djali, të gjitha problemet që I ka në shkollë, njetën private, njetën intime, në momentet e epshit, të qelë me babën e vetë. Pse? Sepse nuk ka njëri që mund t'je këshil ma të mirë, ma të sinqertë, ma të dobishme, asaj vajzës e nanën e vetë. Dhe nuk ka kush jep këshill më të mirë, udhëzim më të mirë, më sinqert, më dobishëm djalit vetë sa baba I vet. Pse? Se këta dy janë ata që më shumë ti kujdesen për interesin dhe të mirën e fëmijëve të vet. Bile si kush e dim të gjithë, na nona dhe baba janë gatshëm të flijohen vet për mirëqenien e fëmijëve të tyre. E para e dyta, sepse ata kanë përvojë
Edhe atyre u ka ndodhë situatat në gjajshme të kalumen, kur kanë qenë ata tri. Dhe atë e dinë se ka mundet me ufut shejtanin këtë mabet. Dhe atë kshil, atë porosi që të japin, ka me qenë, do më thonë, në favorin e, në favorin tanë, o i vajzë, ose favorin tanë, o djarë. Dhe për këtë shkak, do shumë është më nësi kjo situatë që ta kemi parasysh që fëmija do të mësohet çdo rast, çdo problem, çdo situatë që i paraqitet në jetë ta qetë me prindërit e vet. Vajza me nonën e vet dhe djali domethën me babën e vet. Dhe nuk ka të gjitha solucionet tjera janë më dobta se kjo solucion. Për shembull, zakonisht ndodh kur një djalë i ri ndodh në situatë e ngjashme e biseton me shokun e vet. Ose një vajzë kur ndodh një problem i ngjashëm e hap temën me shoqen e vet. Shoku këtij djalit edhe shoqja e kësaj vajzës nuk mund të ndihmojnë sa mund të ndihmojnë nana dhe baba. Andaj mos ngurrat, po tash dikush thot, po me e çel vajza këtë temë me nanën e vet, nana ka më i bërtit, ka më qortu. Ose me e çel djali këtë temë me babën e vet, baba i vet ka më qortu. Nuk do të më thon. Po edhe nëse qorton, ti e ke obligim moral. Edukim obligim edukate që këto temat i qelesh me prindër të tu, sepse ata janë shkak e egzistimi tanë dhe ata të parët duhet din vendimin dhe tu janë në këtë drejtim. Qoftë pozitive apo refuzuese ndaj ofertave ndryshme që të ofrohen. Nonën tjetër, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga këtë tregim tjetër ashtu është se suksesi i prindërve në edukimin e fëmijëve qëndron në aftësinë e tyre që të ballafaqohen me të gjitha segmentet e jetës së fëmijëve të tyre. Qoftë ato me besimin e tyre, ideologjinë e tyre apo me moralin dhe sjelljen e tyre. Baba, nona duhet dinë se si do të sillen me këto lajme, me këto situata. Për shembull, kur këto dy vajza i treguan Shuajbit se u taku me një djalë dhe ai na shërbej na ndihmoi. Nuk i boni rezil baba këto vajzat. Nuk i tha pse keni folur ju me të, pse keni biseduar ju me të. Se e pas edhe vajzat pa dredhi, pa dinakri, pa prapavi e tregun lajmin dhe e pas se edhe ai i shërbej këto pa ne prapavi personale. Andaj dhe u pozicionu që ta thret atë burr në shtëpinë e vet për ta shpërbly. Ama qëllimi ishte më shumë që ta afron e ndoshta pastaj do thot e punson që tjetë dhe më thonë në shërbimin asë e familje pasi që është i ndershëm. Këto vajza, po të kishin pas një prind i cili kërja të gënë rastin i kishte qortu ata, i kishte ofendu ata, i kishte nënçmu ata, qa kishte mendo? Do asë gjion. Edhe këtu do të jemi shpesher në kemi informate dhe lajme për do të rrethëve tona, që kur djali mundohet jetë i sinqert me babën, dhe të rëgonë babës për atë që ka ndodhë njetë, edhe për gabime që ka bënë në shkollë ose njetë, baba e keqë përdorë maksimalisht atë situatë, e ofendon, e nënçmon, e shon, dhe të janë byllë dherë në komunikimit, edhe mo ajt djalë kur, asë një problem nuk e qelë babës vetë. Edhe në në njetë. Kur vjen vajza dhe i tregon nonës vetë për probleme që i ka ndodhë njetë, aje nonëve fillon me sha, me qërtu, me ofendu, me nënshmu, edhe maje vajzë kur nuk e hapë problemin e vetë që ka me nonëve. Kjo është mësim edhe për nonën dhe babën, që edhe ata tjenë, dhe më thonë, të hapur, edhe mos ta mbyllin kanalin e komunikimit me fëmijët e vetë. Sepse ti, kur e mbyllin kanalin e komunikimit, ja dhe fëmijët e tu hazër ujqve. Edhe ata do të shkojnë në divorcullën, edhe normalisht ata nuk ja duin të mirën fëmijët e tu, ashtu si vadon, ti edhe për këtë shkak do të një prind i suksesshëm, i adhë për edukur fëmijët e vetë, është ai prind i cili din me vëmendje të ndëgjon hallet, brengat, telashet, preokupimet e fëmijëve të vetë. Me vëmendje, me seriozitet, duke u dhonë kujdes dhe rëndësitë të veçantë situatave dhe problemeve që i kanë fëmijët e vetë. Jo me do të kur një riu i madhë mundet me gabu, i riu edhe ma shumë. Po prindi i sukseshëm delëshesh atërë kur din të menagjon një problem të fëmijët vetë, i cili në start është problem, a i e shëndron në
energji pozitive për të ecë përpara në jetën e tij. Dhe ky problem fatkesish është mjaft I pranishëm në shtëpijat dhe familjet tona. Prindrit nuk kanë aftësi të komunikimit me fëmijët e vet. Normalisht këtu ndikon dallimi I madh I gjeneratorëve. Ai ka 50 apo 60 vjet, fëmia I ka 15 apo 20 vjet. Do të janë dallimi 45 vjet. Nuk është pak dallimi I madh në moshë në gjenerat, shkakton që edhe perceptimi I gjonave, kuptimi fenomeneve ndallon. Ajo që fëmia e shef asgjë, ti e shef shumë të madhe. Dhe ajo që ti e shef shumë të madhe, fëmia e shef asgjë. Edhe duhet një komunikim shumë kualitativ, shumë I mendu mirë për të arritë që ti si babë ta përqesh mesazhin e duhur të fëmia jetë dhe ajta për nën, dhe normalisht duhet fëmia të jetë gjithashtu shumë I vëmendshëm se si do ta plason problemet e tij te baba, që baba ta kupton mirë dhe ti del në krahë ta ndihmon ata. Andaj, do thot, ajo që është thirrje nga ky tregim është që prindi duhet të kupton mirë realitetin në cilin jeton fëmia I vet. Dhe mentalitetin e fëmijës vet, dhe mënyrat më efikase për të zgjedhur problemet që lindet e fëmijëve. Do ti si bab, nëse do të jesh I suksesshëm, duhesh mirë me I ditë problemet e rinis, sot që janë. Jo në kohën tënde, për shembull, na gjithë jemi dëshmitar, kur një prind fillon bisedën me djalin e vet, thotë, e në kohën tonë, kështu kanë qenë thonë. E çka thotë ky djali? O bab, atë janë kohën tjera kohë, sot janë tjera kohë. Ti si bab, nuk mund është me amush me në fëmijës tanë duke përmend dhe dhëtë situatat e kohës tanë sa të sot janë nuk janë më mirë po këtu kemi shumë probleme për shumë puna e internetit interneti është një botë në vete dhe aty ka hajt po ka dhe shef ti si bab për me arritë sukses me menagju këtë begati këtë dhunti që e ka dhënë Allahu njerëzimit që djetë pozitiv për fëmijët e tu ti duhesh me kuptu mënyrën se si funksionon interneti. Mënyrën se si mund të kontrolosh internetin. Mënyrën se si mundet të ndjekish fëmijën tanë, djalin tanë, vajzën tanë, se qka merë për internetit. A ti zinë të vezesh kompjuterin, për shemë, dhe internetin, si të kontrolosh fëmijën tanë. Kjo për plesh ufara, si ka bo 60-70 vjetë, a I s'ka fajf, se nuk dinë. Ama ti që I ki 25 vjetë e 50 vjetë, edhe nuk din me dhesë kompjuterin, edhe nuk din me përcjellë pasaj ti, se ka shkon djali jote, edhe ka shkon vajza jote, qka ata marrin për internetit, qka mësojnë edhe fitojnë për internetit, kjo nuk të falet. Se tash në gjithë edhim, ti mund është me mbyllë në shtëpijën tone, ama nëse ajo ka celular, apo ajo ka celular në dorë, e komunikon me kitë botër. Nëse ajo ka, apo ajo ka internet shtëpijën e vetë, komunikon me kitë botën. Ti mund është me mbyllë në dhomë, ama faktisht ajo s'është e mbyllë, por është, apo ajo s'është e mbyllë, por është I lirë në komunikimet. E kështu që, tash ti duhesh me qenë I aftë me mujt me përcjell ka ai është duke shiku, apo ka është duke... Dhe për këtë shkak, domethënë, një prind, dhe thotë, nëse dëshiron që të krijon raporte të respektit, dashurisë, frikës, vetbesimit, duhet të jesh I afërt me fëmijën tënd dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme që një don prindi I suksesshëm duhet të krijon raporte të afërsisë me fëmijën e vet. Raportet të shoqërisë që fëmia të llogarit babën e vet si shok, jo si bab I cit, të cilit I frikohet dhe të cilit mundohet t'i merr vetëm se pare prej xhepit. Po si shok jete I cili do të fiton shumë nga përvoja e tij e jetës para tij. Kjo është domosdoshmë se arrim na këtë ta bëjmë atëherë kemi bën një ndryshim të madh në shoqëritë tona. Gjithashtu prej mësimeve dhe porosive që I marrim këtu është vlera e madhe që ka turpi, sidomos te gjinia femrore. Turpi është me peshë dhe me vlerë të gjithë njerëzit. Mirë po I shtohet vlera edhe më shumë, edhe bëhet stoli edhe më e madhe kur ka të bën me gjinin femrore. Dhe për këtë shkak dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el haya au shu'batun min al iman. Turpi është një degë e besimit. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna mimma adraka an-nas min kilab an-nubuwati idha lam tastahi fasna ma shi'a. Dhe për fjalëve
që janë trashëgu prej pejgamberëve të mëhershëm, është edhe fjala, do të kjo është, është çelikos. Çdo pejgamber do të thotë e ka thonë. Derisa në fund edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka volos. Nëse zgjen marrë, bën çka dush. Do thotë, njeri që s'ka marrë, bën çka don. Ama ai që ka marrë, e nal marrë për veprave të liga dhe veprave të këshia. Edhe kjo është një premtime të madhe që i marrim nga ky tregim. Pse? Të vajza e të regun turpin e vetë fillim kur su përzin me burat. E ruajtën dërshmërin e tyre. E ruajtën dhe më thonë fatin se ato janë femra. Dhe duhet të luftojnë për nderin dhe namuzin e vetë. E dyta, kur erdh për sëri vajza me e thirë musën alisam të babaj vetë, erdh me turp, se tash për shembull e para rastisi. A me dyta është e qëllimt. E tash kërë e bën një femër, një vepër të qëllimt, ka turp edhe ma shumë. Dhe nuk lejon që ky komunikim të ketë shkuptohet, andaj turpi saj shifet. Erdh komunikon të afton me turp që dukej në sjedhen e saj. Mos kuptoje Musa alisam se ka ardhë të ketë shpërdor citatën ajo tani. Po erdh me turp këtë thot, babi im të thret, të paguan mundin tanë, që ti edhe. Do të turpi është një element i rëndësishëm që na duhet ta kultivojmë të fëmijët e tonë. Na nuk kemi dy vjetër, po e kemi mërin për prindrëve tonë dhe gjyshëve tonë, do thotë vazhdimisht përdore e fjala mo be birë se turp është marë është. Mo më i bi se marë është. Do të ka qenë pjesë e edukatës familjare moni se marë. Edhe përdore ai nga 100 herë në ditë. Për çdo veprim që e bëshin fëmijët, do thotë që e bëshim na si fëmijë, prindërit neve na thonin mo se marre, mo se marre. Sot kjo fjalë shumë rrallë dëgjohet. Nuk ka prind, nuk ka familje që do thotë u drejton fëmijën dhën moni se turp, moni se marre. Pse se s'ka vlerë marrja? Edhe kjo kuptohet qartë sepse neve marrën ne kam prish midis dhomës kur ti rrin me fëmijët e tu. Nuk ki mundësi ti të hapësh kanal televiziv e çikosh emision apo lajme apo mos flasim për serialet e ti të ruash marrën. Ai vazhdimisht po ta humb marrën. Edhe ti po bëhesh dal nga dal de jus. Populli për shembull për para kanë përdor shumë këtë fjalë. O de jus, me kuadesh me shajt dikë. Sot me na vetë neve, çka të më thonë fjala dhe jësë, nuk e dim, pse? Sa se përdorim. A kjo është kategori. Fjala dhe jësë nënkupton kategori caktumet njerëzve, të cilët nuk kanë mare për veti dhe nuk kanë gjelozi për nderin e familjes vetë. Dhe lejojnë që gratë e familjes, vajzat e familjes, mbeset e familjes, nuset e familjes, dalin para burave të ujtë zhveshën a lakuric, si kurse në plash. Bile, ajo që në biset lirë që e bëshem me disa vlezër, për shemëll, pse dilema, pse Allahu burit i ka leju që aj, dhe më thonë, zhveshët për mi supe, dhe më thonë, e të ketë avretin e mbulum prej në kërthiz e dirin gjuj, e femës ja ka mbulu dhe më dhënë gjitha trupin, a thua është kjo padresi. Nuk është padresi. Se ajo është provokacioni, nuk është mashkulli. E nënën tjetër, mashkulli, që e ka obligim prej këthizit dhe njëtë mlot, zakonisht efë me këmish edhe me pantohat gjata. E femëna dhe më dhënë që e ka obligim gjithë trupin të mbulon, shumë pak prej trupin sa i mbulon, ma shumë e ka të zhveshën zbulum, se se e ka të mbulum. Edhe këto janë probleme reale që në kësi situate edukohen fëmijët e tonë, djemtë dhe vajzat tona. Dhe pra mundo për shembull vajza jote, që ti je në xhami sot, vajza jeme. Kur jeton në një ambient të tillë kur gjithë ose një pjesë e madhe e femrave janë të zhveshur në këtë formë. Si ke me diku ti atë? A ndërkohë vetë puna e mbulesës me shamia ka më qenë problem i madh, sikurse për shembull kanë probleme shumë familje muslimane kur vajzat e tyre i mbushin 14 apo 15 vjet dhe u bëhet obligim mbulesa e islamit mbulohen me shami. Kam problem pse? Sot jetë e vetme me shamin gjithë lagjet e saj.
e vetëmja me shamin gjithë familjen e saj, edhe është shti, nuk është letë. Pra shka këtë na gjithë duhet të mobilizohemi të flasim për punën e turpit, edhe të kujdesemi për turpin e djemve dhe vajzave tona, që ato mos bëjnë veprime të cilët bindesh me parimet e turpit, parimet e ndershmërisë. Thash edhe gjelozia e burave, tjetë më espikatur, tjetë më edukshme, tjetë intervenuse, jo, do më kiti gjelozi, po pasiv. Nuk dërmer asë gjë për ndalu atë fenomen të keshë që ndodhë. Të nështë asë mund është me ndalu familjes tjetër, ama familje tone, do të me u kollë dhe njëherë, do të me ardhë rendi mirati të avrinës. Edhe në kështu nuk banë. Kështu nuk banë. Nuk është mirë për ty, para se mas me qenë mirë për mu. Për dhe se unë jam i zoti i kësaj shpije, atëherë kështu në shpije në teme nuk ndodhë. A ma ti heshtë, a i heshtë, a i heshtë, që apë ndodhë dhe na? Do të në popullin tonë shqiptarë, jo ma larkë, para 50-60 viteve, kur këtë gratë kanë qenë me feregje, këtë gratë kanë qenë me feregje, sot ti rralë mund është me gjithë buhe me shami, jo me feregje. E si arritin sukses që për 50-60 vite të bëhet këndryshim i madhë në mënyrën dhe kulturën e veshën bathjes, nga heshtja jonë. Nga heshtja jonë. Edhe na kemi situata personale, si qëri për neve i dinë ma mirë. Kur a i vetë u ka udhëzu sa arritin sukses me mlu grunë e vetë. Vetë u ka udhëzu sa arritin sukses me mlu vajzën e vetë. Vetë u ka udhëzu sa arritin sukses me mlu motrën e vetë. Vetë nuk ka udhëzu së arrinë sukses që familjën e vetë, domthonë të pakson nga kulisin. Hajde themi nga së mundat dështa të arrinë sukses e fundi fundit udhëzimi është në dorë të Zotit, ama të spaku, domthonë se ajo zënë shami mbi kokë, po spaku mos del domthonë me supe lakuriq, me domthonë kom lakuriq, spaku le të vesh një fund gjatë, një këmish gjatë, gjonë, tash ka me të punë e shamis, po jo, inshallah udhëzot edhe atë ek, ama lejë që nuk është e mlume, plus me vesh ngusht, e shkurt, e te i dukshme, atër kjo normalisht është problem i joni, sa është problem i tyve. Dhe na atër kemi problem me gjelozin ton, a thuvall, na jemi gjeloz, apo na ka hum gjelozia dhe nuk kemi aspak gjelozi, ndaj asaj që ndodh me ne. Për këtë shkak, fatkesisht, do të tema e turpit është bo temë që na nuk e përdorim, a duhet vazhdimisht të potencojmë, të flasim dhe të ngrisim nivelin e alarmimit. Na fatkesisht tu hiç kemi alarm, me sikur se të gjendja normale. A realisht, alarmi jo i verdh, i kuq, s'ka më vesh shpërthen situata. Pra shkak duhet na të flasim për turpin dhe të ngrisim nivelin e alarmimit dhe dhe të korrigjojmë situatën dhe rrethonë si të na gjindemi. Premësime dhe porosive që dalin nga kjo të regim kuranor është se forca, fuqia në realizimin e asaj që donë dhe amaneti, besnikria janë dy cilësi që zakonisht çdo vajzë e tërheqin. Për shembull, edhe kjo është shumë rëndësi, se jo mu bo mashkulli si femën, e femëna me dashë atë mashkull, se do të femëna atë mashkull. Domo femëna nuk e don mashkullin që i përngjan femënave. Femëna e don atë mashkull që i ka hije me qenë mashkull, domo burr. Dhe për këtë shkak, në këtë rast, vajzat e Shuajbit, kër e pan këto cilësi burrore që kishte Musa a.s., u bon sebeb që ato të kërkojnë për babës vetë, për babës, jo vetë të vendose. Shikoni, jo vetë të vendose. Kërkojmë prej babës vetë që ky njeri, nëse na e marim rogtar, nuk kemi dam prej ti. Se ka fuqi me realizu atë që donë, dhe ka amanet, besnikrin nuk të rathon amanetin, dhe nuk e keqë përdor situatën. Dhe në kësi situatët, dhe më thonë, atëherë, kër e pa dhe u mush me një Shuajbit, se Musa a.s. i kishte këto tipare, e pranoj propozimin e vajzës e vetë, që tha me e marrë rogtar. Dhe na në zakonisht njetën tonë, kur dojmi diken të bëjmi në shërbim tonin, se për shembull të na keq kuptohen gjërat në politikë, për shembull kryetari i komunës, bëhet mbreti jonë, jo shërbetori jonë.
Realisht është sekretari komunës me qenë shërbetori komunës, I popullit që ka votu. Sa I popullit ka votu dhe po të mos ishte vote e ti, a I nuk të arritë në atë vend. Po të ne është e kundër, të ne do më dhonë postet politike në nënkuptohen si mundësi për të pasuru ajtë personalisht. Si mundësi për të ushtru pushtet ndaj të doptive dhe për të u balavacu me të tjerat në mërmes pushtetit që e ka. A realisht është, domethënë, njeriu që I jepet pushteti është për të shërbyer domethënë popullit. E tash kësi situatë kujt duhet më dhon neve për krahen? Ajeti kuranor na dërgon nga kë goja e kësaj vajze mësim për burrat e sodit. Do të thotë nuk ka njeriu që meriton për krahen ton më shumë se ai I cili I ka këto dy komponente. Është I fuqishëm dhe është besnik. I fuqishëm domethënë kur ta planifikon diçka, ka fuqi. Edhe guzim me e qunë vend. Shka ndodhë me neve, me shqiptarën këtë vend? Vjen një kryetar komune, një deputet, një kryetar partije, flet fjallë të mëdhoja. Fjallë të mëdhoja. Kër të vjen puna mi realizuat e fjallë të mëdhoja, nuk ka fuqi mi realizu. E si I themi në ati njërit, I themi fjallë si dhe mushi, e punë si kërkushit. Dhe kështu politikan kemi në bolë. Kemi sa të dushë. Në fjallë të mëdhoja, po s'kan fuqi me realizuat e që e flasim. Edhe ajë nuk vlen me qenë lideri I ti. Nuk vlen me qenë udheqës I jëtë. E dyta, ndoshtë ajë ka fuqi me realizuat që e thotë. Mirë po s'ka amanet. Nuk është besnik. Shkon t'i mirë zhvesh me te për një punë. Dhe ajë të premton, t'je plafin, t'je besën. U kry nevoja e ti, për shemë zakonisht kemë dohtë të na para zgjedhjeve. Shkon ti si lobby grup, dhe I thua, une do të përkraj opcionin tam, pasi që mendoj se opcionin jot është ma I miri. Ama, me këto kushte, që ti ti shërbesh këti vendit, këti popullit, këti lobby grupit me këtë shërbim. Edhe e thotë po, pësë është zorë, ka nevoj. Tamam kryet zori I ti, kalon, fiton zgjedhjet, edhe ta shtjetër e telefon, ai nuk ta hap telefonin. Ti qen letra ai nuk përgjigjet. Ti e thret ai ta mbyll telefonin. Edhe bëha sikur se nuk të njeft. Nuk ka amanet, nuk ka besnik. Apo atë pushtet që ka marrë si amanet, atë pasuri që ka marrë si amanet, atë fuqi që politike që ka si amanet e keq përdor. Nuk është I barabart për të gjithë. Për grupin e tij u ja jep mundësin, atë me tjerë nuk ka jep mundësin. Andë ajë që nuk I ka këtë të komponente, nuk e mejton për klojnë tonë. Që të I fuqishëm që mund të realizon atë që e flet, të del balë, kashi, aktive që e pengojnë, edhe të qonë vend qëllimin e vetë, dhe dyta këtë besnikri dhe amanet, se nuk do të keqë përdor pozitin e ti si kryetar. As pozitin e ti ekonomike, as politike, të më dhonë e kështu, me radhë që fatë kësishë, të më dhonë kemi pak si një. Andaj, kjo të me qenë të ne kriter, filter, para çdo zgjedhje, para çdo votimi, kush dënë që të vjen kërkon për krajën tonë, të ka thënë, a ki mundësi ti këtë me realizu, a ki fuqi, jo vëllë s'kam fuqi. Pasi s'ki fuqi ti me realizu diçka, do më dhonë që është një interes shoqëror, atë pse me të përkra ty, edhe dyta, a do të kesh ti amanet, nuk do të prekish asnjë dinar të parës publike shoqërore për xhepin tan, apo do thot të gjitha ato të shfrytëzosh për veti edhe nuk do të japësh asgjë për shoqërinë e cila ty të sjell në atë pushtet, pasi ka këto kushte e përkrahsi ka këto kushte nuk e përkrah. Gjithashtu, amaneti I Musës a.s. doli në shesh se na tham erdhi vajza me turp e ftoi Musën a.s. me shku të baba I vetë. Për shkak të fuqis dhe amanetit. Amaneti I ti doli në shesh edhe njëra. Pre vendit kë ishte bunari dhe të shtepia ishte rrugë. Nisi vajza me ecë për para e Musa a.s. për mbrapa. I pengoj kjo punë Musa a.s. Pse se, me shiku vajzën e hujë për para, I tha tjeri mbrapa. Tha, unë eci për para. Po tha, nuk e di rrugën. Tha, nuk ka problem. Tha, merë, tha, një grusht buralecash me vete, dhe kur të kemi udhkryqe me esë djaftas apo majtas, hu dhe gurin djaft, shkojnë djaft, hu dhe guralecin të majtë, shkojnë të majtë. Amanet,
nuk e ke shpërdori përse I situatën. Se kështë e mundësime, dhe më dhe se di rrugët a jesë për parë në jesë mrapa. E ta shtë jesë mrapa edhe skener. Incizoj e mirë. Qëfar dhe më thonë, mali është. Jo, Musa Alisam ishte edhe këtu me amanet. Nuk e ke shpërdori përse I ke situatë. Sa ti jesë mrapa, unë jesë për para, kur duhet të bëjmë këthesa, ti I ki gurt me veti dhe hudhi ata në djath, esim djath, hudhi të majt, esim në të majt. Shikoni, kjo situatë e nderit, e turpit, prej fillim deri në fund. Vajzat rinin anësh burave. Erdh Musa Alisam, I shërbej pa interese personale. Vajzat u ja than tregimin me detalet e veta babës, me ndëshmërin më të madhe dhe me ndëshmërin më të madhe kërkun që baba ta merë rektor. Do të komunikim shumë I pastër, shumë I ndershëm, pa kur një farë hilente, pa kur një farë prapavije. Kjo do të gjenë nivelli I komunikimit tonë shëqëri. Zbarë dhe zemrën tone, largoje shejtonin për vetës tone, mundohu që ti dish kufit edhe ti respektojsh, atër nuk ka vezvesin shëqëri, nuk ka probleme. Paksohen ato situata edhe shkon domthonë vetëm se me nder. Deri sa në fund baba ja ofroi Musa Alisam martesën që domthonë masi vajzat janë ndershme edhe kiburi ndershëm, atëherë si thot Allahu Kur'an, "At-tayyibuna lit-tayyibat wat-tayyibat lit-tayyibun", burrat e ndershme, e ndershëm për gratë e ndershme dhe gratë e ndershme për burrat e ndershëm, wal-khabithuna lil-khabithat wal-khabithat lil-khabithun, burrat e prishur për gratë e prishura dhe gratë e prishura për burrat e prishur. Kështu shkon rregulli. Andaj kjo familje ndershme, edhe ky burr I ndershëm, a ka më mirë se sa përfundon me kurorëzim të dy të ndershmeve edhe prej saj vazhdon një familje ndershme me nipa, me djem edhe vajza, me nipa, estë nipa, e mbesa, estë mbesa, dhe më thonë, të ndershme. Parashohet një pyetje, pse këtë regim në esoli Kurani mu me Musën a.s. është një analizë shumë interesante, që e thëtë njëri për hoxhallarve, thëtë nuk është rastësi se Allahu Dhuxhelal këtë regimin e nderit, moralit, dhe luftës për nderë nga ana e femrës e soli mund me Musën a.s. Pse? Thot sepse pas ardhisit e Musës a.s. jehudit, benu Israel janë njerëzit që mas shumë ti e kanë keq përdor femrën për të përhap që rodin anë e mbonë botë. Shikone? Që mi thot aty dhe e, kjere Musa a.s. për nga meri juve. Shikoni sa I ndershëm o konë, shikoni sa I kujdeshëm, sa I turfshëm dhe gjinisë femrorë o konë. E ti, sot ju, që thëni kemi pengamer Musën a.s. dhe jemi I thartë e ti, e ke shpërdorni maksimalisht femrën. Shikoni, kjo është urësia. Dhe dhe urësia e madhe, që sot ti kur folish me një petyën vithu, as keni ju frikë Zotin, as keni ju pengamer Musën a.s. E cili shiko që fa rrasi e patë dhe shiko që fa nderi të regoj. A ti e ke shpërdur femën në gjdo rast, në gjdo qast. Qa ka lidhe reklama e një femës zhveshën në kurish me shqitjen e një veture? Me shqitjen e një sapuni? Qa ka lidhe? Nuk ka lidhe, mirë po, dhe vëndë puna është e shqitjes femës bashku me shqitjen e sapunit apo veturës apo reklama ndryshme që I ben ata. Kjo është një e dyta. Gjithashtu, këtë regim në ep një element shumë të rëndësishëm, se qështja e gruës dhe deri të saj është me iniciativë dhe vetë gruës, jo të burit. Andë këtë këtë regim në të regonë se në derin e këtëve dy vajzave nuk e rujti baba I tymve asë Musa, pa ato vetë. Edhe ato vetë thanë, na kemi dalë me dhenë, sepse babën e kemi plakë. Edhe kur ju dha mundësia me marë një roktarë në dershëm edhe besnik, I thanë babës babë, mere roktarin se s'na ka hi e neve me dalë me dhenë, e me dalë me punu me bura, se është sot aksion I grave, qka është të kundrët? Gratë sot dejnë të barazohen me burët, dojnë me dalë me punu me burët. E këto vajzat e ndershme, dolën prej zorit. Edhe atë moment, kur dha rasti që ata mu këthi I shpi, e shfizu në ozënë, o babë, mere roktar ketë, se neve s'na ka hi e me dalë. Vetë femra
e mori iniciativën e kthimit të femrës në shtëpi dhe kthimin e femrës në detyrën e saj që ka kriju Allahu Xhallahu, ajo është edukimi I fëmijëve të saj. Nuk e laburit këtë punë, nuk e nisi këtë iniciativë Musa alayhissalam as Shuajbi, por e nisën vetë edhe andaj edhe sot iniciativat për ta kthyer nderin të gjinia femërore, për ta kthyer turbin të gjinia femërore, për të marrë me obligimin me të cilin i ka obligu Allahu Xhallahu, do të jetë iniciativë e gjinisë femërore. Jo na burrat më tregu këtë punë, ata vetë duhet me ditë, edhe vetë duhet me nisë, edhe vetë duhet me kërku, edhe kemi në aksi raste, edhe në përëndim për jo muslimanve, po edhe të musliman, ku femnat vetë kanë marrë iniciativa që femna nuk e ka vendin të punon me burrat. Ata flasin për barazi me zburave dhe gruan në Evropë. Hakoma në Evropë rroga e femrës është me e vogër se rruga burit, në Zvicër, në Gjermani, në Amerikë, ku dush. Edhe do më sef, nuk mund këtë barazi, se është një shembull shumë I bukur, me një fotografi dhe më dhonë karikatur, kur një fmi, një rritur edhe një burë, dojnë shikojnë futbol, në stadion. Edhe u vëndohet një dras e barabartë. Edhe të është barazi, më një dras. Qëka ndodhë, veç buri madhë shikojnë futbolin, asë fmija I rritur, asë fmija I vogër nuk mund të shikojnë futbol. Andaj, barazia këtë rrasë është që fmijës të I vëndohet një karike më e lartë, a ditriut një mesatare, këti dhe më dhonë plakot, të rriturit dhe më dhonë një karike më të vogën, këto se janë të barabarta, ama u mundësejnë atyve të shikojnë të gjithë futbolin. Kjo është barazi. Në diku se si t'ja apim hakun e vetë, jo t'a bëjmë një nivel e pas të diku është fiton e diku është humë për ati nivelizimit të barabart. Do të kjo është një meselë shumë më rëndësi të cilën do të e marim drejtë për zreti do të nga kjo të regim kuranor dhe normalisht të regimet që, dhe mësime që mundziren nga kjo të regim janë shumë më të shumë të se këto, po këto janë kryesoret që mund t'i nxjerrim dhe normalisht e përmendëm na se e gjithë kjo përfundon me kurorëzim, do më dhënë të Musa alayhis salam njërën prej vajzëve të Shuajbit dhe bëhet një marveshe, kontrat pune. 8 vite e shërben Musa alayhis salam, do thot, edhe ai thot, do të më gjesh burë të mirë, do më nuk do të bëj zullum. Kjo është kontrata jonë parimore. 8 vjetë do të më shërbesh mu. Po unë nuk do të kesh përdori pozitën, të ti e tash dhondër që themi na domazet, do më dhënë dhondër I ardhëm, në shtëpin e vjerit, babgjyshit, E dash ta për të keqë përdoj, jo, thot, kemi më gjithë burtë dhe vëshim. E para, e dyta, thëpësej Musa A.S. thot, Allahu është garanti I kësaj marveshe. Edhe kjo është një mësim shumë I madhë. Të gjitha kontratat marveshe që I bëjmë njëtë, duhet vazhdimisht të ja këthemi Allahu. Themi Allahu është garanti I kësaj marveshe. Dhe kur ja këthemi Allahu, atër pa dyshim se edhe fitimi për asaj kontrate është shumë I bereqeqëm, edhe normalisht nuk ka parë të humbur, të gjitha parë të fitojnë në të garantës, në të marveshe që Allahu është garantuesi I atyre marveshe. Andaj, dhe të prej këtë të vëmësimeve, e nxjerrim edhe ftesën ose thirrjen publike që ja bëjmë të gjithë prindërve, hoxhallarëve, intelektualve, arsimtarve, profesorve që kujdesemi për nderin, moralin e djemve dhe vajzave tona. Kujdesemi për hallet dhe telashet e fëmijëve tonë. Kujdesemi për mënyrën e komunikimit me rinin tonë. Shumë është më rëndësi kjo punë. Gjithashtu, të mos e mbyllim derën e komunikimit me ta dhe mos lejojmë që ata të bëjnë gabime trashanike duke e mbyllë këtë derë komunikimi, të japim mundësinë secilit që ta çojë në hallin e vet, edhe dalë nga dalë të zgjidhin problemet edhe të shërojmë ato plagë dhe ato smundje që janë të paraqitura në mesin e shoqërisë. Elusim Allahun dhe që vazhdimisht ta lidhim zemrën tonë me Kur'an, të lexojmë tregimet e Kur'anit dhe të marrim mësimet dhe porositë aktuale që duhet të kemi në jetën tonë. Elusim Allahun dhe na udhëzon popullin ton, të udhëzon tritë dhe treja tona, të udhëzon meshkujt dhe femrat e popullit ton. Elusim Allahun të na mbron nderin edhe domethënë namuzin e të na bën xhelos në këtë situatë, domethënë që na të kthejmë turpin fakisht familjet tona dhe ai të jetë orientim në edukimin e fëmijëve dhe vajzave tonë. Elusim Allahun na jep xhel dhe bereqet në dunjë dhe në ahiret. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.